I ftohtë që sapo ka nisur ndikon më së shumti tek më të vegjlit dhe kryeqytetit që frekuentojnë çertet dhe kopshtet. Mos funksionimi i kaldajeve për shkak të përshtatjes nga naftë në pelet, ka sill dhe nxjerrjen e jashtëfunksioni, duke detyruar edukatorët të përdorin mjete alternative si prizat me korrent. Sipas drejtoreshës së përgjithshme të çerteve dhe kopshteve Zhaneta Beqiri, problematika në disa kopshte ekziston për shkak të kaldajeve, por ngroja nuk mungon pasi përdoren mjete alternative. Nga 29 çerte, sepse 2 kemi në rekonstruksion, në 25 çerte bëhet ngroja me sistem kaldaje. Në 2 çerte bëhet me karburant, çertet e tjera me pelet. Çertet e tjera kanë sistem me kondicioner. Kushtet në çerte janë optimale për zhvillimin e gjithë veprimtarisë. Me të njëjtën përvojë, ne vazhdojmë edhe me kopshtet që kemi marrë sot ditë, me një relatim të përditshëm dhe duke i monitoruar edhe në terren. Fatkeqësisht, nuk jemi me të njëjtën performancë si në çerte, por jemi duke punuar që edhe kopshtet të kenë ngrohje dhe kushte optimale. Zgjidhja për këtë situatë, megjithëse me më shumë kosto, është bërë kondicioneri apo priza e korrentit për të vendosur standardin e temperaturës nga 18 në 22 gradë për zhvillimin e aktivitetit ditor. Kemi pasur edhe ankesa për në lidhje me temperaturën në disa kopshte dhe shumë të pakta ose fare në përçerdhe. Do punojmë që kaldajat të riparohen dhe ndoshta vitin tjetër të gjitha kopshtet edhe çertet të realizojnë ngrohjen me sistem kaldaje. Për aq kohë sa ne nuk e garantojmë dot ngrohjen me kaldaj, kemi detyrimin dhe angazhimin që të përdorim gjitha mjetet alternativë, siç janë kondicionerët, vetëm që ngrohja të jetë në kushte optimale. Them drejtën, nuk unë shoh që kanë prizat atje në ato prizat që vëmë kshu. Po kanë ato sobat e vogla, ato rezistencat, po. Çfarë ngrohet fëmijët? Mazja. Mazja zgjon. Si fore këtë situatë? Po jemi qenë super, ku kujtë kjo kësh? Të kësh bashkis? Adopto një kopësh do të ishte një tjetër gjetje që mund të jepte zgjidhje përfundimtare problemeve me ngrohjen, por jo vetëm. Pasi ka ende fëmijë në kopësh që flen mbi dyshek në dysheme, shkak të mospasjes së krevatëve, si në këtë kopësht.